أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم لا إله إلا صلوات السلام على عليه الصلاة والسلام يا لسم الله نفوش كل وش نوزيت خير الدنيا زد تأخيرت تندروا الله شير الله وش جت من ميو كده شيء يعني نواجهنا الله تزوجل me të cilën besimtari duhet ta jetojë jetën e tij, të jetë bindur me ta, ta rregullojë personalitetin e tij në veçantë ti, kur vjen pyetja tek çështja që gjithmonë besimtari është i ndihmuar nga Allahu dhe Lëshani, edhe kur nuk duhet ta ndjej veten të vetmuar apo person që është bërë pa drejtësi, sepse Allahu të subhanahu wa taala në Kur'an ka përmend fjalën që do ta komentojmë wa po kana haqqan alayna nasr al mu'minin që në shqip do të thot vërtet ne ja kemi bëu obligim vetes që ta ndihmojm apo të ndihmojm besimtarët pra ky është ajete që besimtari e ndërton personalitetin e tij ec në rrugtimin drejt Allahut azza wa në qëllimet e tij të jetës në realizimin e projekteve të veta përmes këtij ajete vërtet Allahu e ka marrë për sipër e ja ka bëu obligim vetës, që të ndihmoj besimtarët. Andima e Zotit gjithmonë është me besimtarët. Kjo është një jetë që ty duhet ta rregulloj jetën tënde. Ti duhet të jesh prej atyre personave të cilët ecin me shumë krenari, me shumë vullnet, me shumë bindje, pa kurfar frik, pa kurfar far pikëllimi drejt Zotit. Kjo ecje nuk nënkupton që të mos merren se bepi. Fillimisht dua që ta lexoj kompleta jetën e pastaj dhe filloj me komentimin e ti. Thotë Allahum, u lakat arsëna min kabli ke rusula. Vërtet neve, neve kemi dërgu pe i gandar, të dërguar tek këpopojt edhe para teje. jere. Më thonë të këpopojt e tyre, se së dhe ka pasë profetin apo pe i gandarin e vetë. <coughs> Fëgja u hum bilbejinat. Këta profet e me argumentet të qarta. Më thonë e para, e vërtet ne, pra kur thotë Allahum vërtet, dije se edhe pse ti nuk e ke pa, kjo është e vërtet sikur ta kishe shikuar, sikur ta kishe pa këtë realitet. Kemi dërgu para te pejgamber, para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë shumë pejgamber, nga Ademi alayhis salam deri te Isa alayhis salam. Ai mes tyre ka pas shumë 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 shumë. Këta pejgamber u dërguan mund të dërgu një ose më shumë tek popujt e tyre. Ka pas për tyre që kanë qenë vetëm nebi, që gjëra dhe me ullë të profetve, ka pas rësull, që është gradë më lartë se sa nëbi, edhe ka pas ulul azm, që është gradë akoma më lartë se sa gradë e rësullit. Prej tyre, prej ulul azmit ishin vetëm 5 të tjilë. I kemi dërgut të popullit të tyre, nëse të popull, mas pa kun një pejgamber ka qenë, e ma shumë. Pra, sa popull ka pas dheri më ardhën e Muhammedin së Allah Marese, nëse cili popull nëse cilën ko e ka pas nga një ose më shumë pejgamber. Kjo, Allahu Gjeleshanu për arsuje se nuk do me dënu asë popull pa e ngrit argumentin për ose kundër tyre që me qëllim ditën e kiametit mos thot askush, nuk kemi ditë, kështu Allahu ka thënë Kur'an, nuk kemi ditë asoj se do të besonim, do të nënshtroheshim. Kan ardhur pejgamber, fa pe ja'uhum bil bayinat. Ju erdhën popujt atë tyre me argumente të qarta. Se cili pejgamber Allahu i ka pas argumentet e veta. Në së cilën kohë? Këto argumente çfarë ishin? Ishin të mjaftueshme. Ishin të mjaftueshme për ta besuar atë pejgamber. Domethënë, kanë çanë atë nivel që secili popull ishte i mjaftu shumë argument që të besonin ata. Par kishte prej këtyre pejgamerve që Allahu Gjeleshanu hu, u adha për shamull Salihut a.s. deve në sila doli, a shkoj kërku në popullit doli prej një shkëmbi, një gurit madhë, edhe lindit të voglin e saj. E kështu më rrallë se cilë pejgamber, prej këtyre ka qenë Ibrahim a.s. që u hudhë në zjarë, Allahu Zogjale në zori, ta kur fardëm timi, kishte Musa a.s. disa argumente prej këtyre ishte edhe shkopi, përmes të cilët Allahu Gjeleshanu hu, të gjithë magjistarët shkopi i cili shndrohen në xharpër edhe pasaj bënte drita dorë edhe, edhe dora i bënte si bateri të mëndshme si dritë edhe edhe shumë shumë argumente të tjera që Allahu i ka përmend në Kur'an. Pra tyre ishte dhe Isa alayhis salam <coughs> që i kishte apo argumentet e Isa alayhis salam anonin ka ona mjeksis për kundër Musës ka ona magjis për më vonë sepse në kohën e tij ishte magjia ishte në kulminacion edhe kështu që duhet të sfidoheshin me argumente. Pra kemi dërguar pejgambert me argumente. Pra e tyre Isa a.s. i cili pra ishte zhvilluar apo po zhvillohi mjekësia në atë kohë dhe Allah ho e me disa argumente që disa mrekulli që e vërtetonin profetësin e ti dhe para këtyre mrekullive dorzohe shë njerëzit. E dërgoj njëra për tyre ishte i shirante apo u aktente shikimin të verbeve me lejena Allahot. Pas ta i shirante njerëzit me smundje nga më të ndryshmet si që është qmenduria, njerëzit e verbër i këtente u aktente sytë atyre të smundit me smundit lëkurës ose të ngjashme me to, gjithashtu u alargon ato smundje bile edhe të vdekurit i ringjallte. Pra, me ndihma na Allahu xhalla shanuhu ju se Isa alayhis salam o Zot edhe ka mundësi ta bëjë një gjë të tillë. Jo. Në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam Rasulullah u dërgu për kundër popojve që u dërguan se cili popull, tek, e, e, se cili pejgamer të popullit ti, ila kaumin, pa, zotë i ka kemi dërgu, vërtet kemi dërgu pejgamber të këpopojt e tyre. Muhamedi sallallahu alesim pejgamberi e fundit u dërgu të këtë gjithë njerëzit e botës. Pra, ishte apo është një mesaj, një shëriat, feja, apo shëriat i fundit, sëpse këtë pejgamber të kanarë me një fej, ajo është pejgamberi sallallahu alesim, ishte profeti i fundit, mëshira për mbargjesin, ishte vula pejgamberve, edhe thot pejgamberi sallallahu alesim, sësili pejgamber ë kur soni në mënyrë të veçantë kusun janë dërguar tek mbar njerëzimit. Pas meje nuk ka pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Argumentet, e argumentet mrekullitë e tij ishin shumë e prej kryesorëve apo më kryesorja ishte zbritja e Kuranit. Kjo pra është se në kohën e Resullullah sallallahu alaihi wasallam ishte shfaqje më të madhe, um, po thon poezia, edhe ishte kulminacioni i i poezisë edhe i, i shqiptimit të fuqishëm të të, të gjuhës arabe të regullave të saj, e tjere, tjere. Allahu Gjeleshanu dërgaj Koranin ashtu të përsosur që të mos mundet deri në ditën e kiametit as kush as në formë poezie, as në formë argumenti, as shkencë, as mjekësie, as magji, as kurrë të mund ta sfidoj. Të mund ta sfidoj se me kalimin e kohës Kurani vetëm çka zbulojmë akoma më tepër argumente për saktësinë e këtij libri dhe faktin se është mrekullim nga Allahu i Lartësuar. Si të çetjet. Pra, se cilën pejgamber Allahu e popujt tek këtyn pejgamberëve kishte prej tyre që besuan pejgamberin, kishte prej tyre që nuk e besuan. Ata që nuk e besuan Allahu qatan Kur'an fan taqamna min alladhina ajramu. Ana u hakmorën ndaj atyre të cilët bë bën krime dhe më thonë u bën kriminal, u bën arrogant e kundërshtuan urdhnin e Allahut edhe mësimet e këtij pejgamberi të cilët do të qofshin në popujt e ndoshta. Edhe pastaj në fund Allahu po thot wa kana haqqan aleyna vërtet na e kem bën pra Allahu ja ka bën vetës obligim. Dijenit të nderuar motra nuk em nuk mundet dikush t'i vë zotit legj nuk mundet dikush ta obligoj Allahun me diçka. Mi thon Zoti Azza ti kështu ki me vallës ki çare. Jo Allahu me mëshirën e vet, disa gjëra i ka bë obligim vetes së tij. I ka bë obligim vetes së tij në shërbim të besimtarve ose në dënim të mohuesve. Në dënim të mohuesve. E këtu është ky ajet që pa e përmendën, vërtet ne ja kemi bë obligim të ndihmojmë besimtarët. Kjo është pjesa e jetës ku na duhet të ndrejqim jetën ton, të ndryshojmë qasën botë kuptimin edhe të regullojmë personalitetin si besimtar, duke besu bindë qëmë se ndihma Allahut, fëqia Zotit, fitoria Zotit, ashtë me besimtarin. Andaj, nuk ka nevoj që njerëju të ullë vetën, nuk ka nevoj që njerëju të përkullet para askujt, përve Zotit Gjeleshanu hu, të i respektoj të gjithë, por askujt të mos në i nënështrohet, ta i respektoj qdë kanë, të i mirë qdë kujë, të tregohet i edukuar me çdo kan sepse kjo është pjesë e feston, ton, po në nshtrim, edhe friksim prej askujt jo, vetëm prej krijuesit, sepse në momentin që Allahu ka vendosur me të kriju, ka kriju veç ai. Edhe i vetmi është ai i cili edhe ta merr shpirtin. Edhe ndihma fuqia është vetëm në dorën e Allahut fuqiplot. Pra i gjithë fuqishmi absolute i pamposhtur është Allahu xhalla xhalaluhu. Andaj pse njeriu më u friksu tjetër. Wa kana aleyna nasrul mu'minin. Vërtet kjo mënyrë të prerë Allahu xhaleshanu ja ka bën vetës obligim disa xhana. E ka e ka bo bën borx. Allahu xhaleshanu huaj ja ka bo bën borx vetës disa xhana. Një prej tyre do ndihmën që ai jep besimtarëve. Të ndëruar vëllezër dhe motra. Tash nëse ndalemi, i shikojmë popullit para nesh, pra Allahu xhaleshanu i ka ndihmu pejgambert dhe besimtarët para nesh në forma të ndryshme. Zakonisht kanë kanë dënime, kanë kanë dënime, e, po them kështu, edhe edhe me shfarosje. Për shembull popullin e Nuhit alayhis salam e bëri tufanin edhe gjyti edhe myti në uj. Pashtu, faraonin bashkë me ushtrinë e vetë e myti në uj. Popullin e lutët, a.s. që i derin dhe e tokën për edhe i gjyti pas të të gjithve. Edhe kështu i shdu si popull. Popullit e tjerë disa me zjarë, disa me erë, disa me furtunë, disa me format të ndryshme. Pra, në këtë formë Allahu ka banë hak ndaj jo besimtarë. Besimtarë ti ka lanë me jetu. Me ardhën e Muhammedit sallallahu alaihi sallam, kjo formë dënimit të përgjithshëm, Allahu xhallah shanu nuk e domethënimit përgjithshëm të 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 mbar botës pse nuk i përgjigjen Muhamedit alayhis salatu was nuk e ka vënë po thamë kështu në praktikë nëse kanë drejtë ta quajnë këtë formë, porse e ka lënë që me dënun dikën por jo të gjithë. Domethënë se si përgjigjen Muhamedit sallallahu alaihi was salam shkatrën botën jo, sepse ky umat do të vazhdojë deri në kiamet, nuk ban më shkatrur. Po bëhet para Muhamedit alayhis salatu was salam nëse shkatroni popull kanë një popull kanë popullit tjetër. E me ardën e Muhamedit sallallahu alaihi was salam që do të vazhdojë deri në kiamet, nuk ka Allah me e shkatru të të tërin me i mytë edhe me kryu një popull tjetër. Jo, atër kur shkatruot, kjo i med në nënkuptan se është bëhë kja meti. Por se, mërëna këti i meti, dhe manë kur temi i e kam përqëllim mbaj njerëzimin, sepse kemi e fjallën i e kemi ndajmë dy grupe. I meti që jeshtë përgjigjë, Mohamedi të salatu e salam, janë besimtarë, i meti përgjigjës. Edhe pjesa tjetër, apo i tjetër, është i meti thirjes. I meti thirjes janë kretë njerëzit. Mohamedi sallahu alisëm, kretë e botës i ka thirë në islam, edhe vazhdojmë të i thretë për edhe haditheve ymeti i thirrjes. E ymeti i përgjigjes janë vetëm ata të cilët janë nënshtruar dhe janë përgjigj urdhave të Allahut edhe të Muhamedit alayhi salatu wasalam. Por si ymetin e thirrjes, ashtu edhe ymetin e përgjigjes, Allahu subhanahu wa taala në këtë botë nuk ka me i denun tërsi. Pra, dëmë, më i dënuar tërësi. Pra do të mëo shumë shkatru kret, ata që s'kan besuar dhe që kanë mohu, edhe me pruni popull tjetër. Jo. Në këtë botë. Por si individ në këtë botë ai shkatran, po mund ta dënoj mund ta bëj ta maltretoj ose ose ta shkatroj dikën ose ta sprovoj dikën e tjerë e tjerë. Pra, kur themi Allahu ka obliguar që kam i ndihmu besimtarve me ardhen e Muhamedit alayhi salatu wasalam nuk shkatran të gjithë jo besimtarët më njëherë, herë porse besimtari do të jetë i ndihmuar qoftë si individ qoftë si shoqëri më ranë aksa i ndihme a do të ketë provë po gjithsesi do të ketë provë sepse jeta ashtu Allahu e ka krijuar që me pas me pas provë ne tash nëse ndalem me pasaj edhe në disa nën pika e ndalem këtë pjesën vërtet ne kemi obligim a e ka zotit obligim kët gjë jo Allahu vetë zvetë e ka bëu obligim që më ndihmu besimtarët Pse e ka bë obligim? Për arsye se Zoti xhaleshanuhu i do besimtar. Allahu i do të gjithë ata të cilët i nënshtrohen Zotit. Allahu i do të gjithë ata të cilët pendohen dhe pastrohen. Pendohen nga mëkatet edhe pastrohen nga veprat e këqija ose nga papastësia, çoftë fizike, çoftë kuptimore. Pra, Allahu xhaleshanuhu i do besimtar, prandaj edhe i mbron. A ndodh që fillimisht ti sprovoj para se ti ndihmoj? Po, i sprovon. Zoti Azogjale ka përmendur në Kur'an se njerëzit mos mendojnë se than dëshmuan me gojë se e besuam Zotin apo apo besuam në Allah, e ne të mos e sprovojmë. Ne kemi sprovuar edhe popujt para para tyre, prandaj do të sprovojmë të gjithë për të vërtetuar praktikisht kush është i sinqertë dhe kush kush jo. Pra, ndodh që të sprovohet. Ndihma a është detyrimisht që njeriu më e pa ndihmën? Nuk është detyrimisht më pa. Ndodh që njeriu ta shëh ndihmën që po vjen nga Zoti, ndodh që mos ta shëh. Qësh ka pas prej sahabëve të cilët u vonë në shërbim të Islamit, në shërbim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por të para se Allahu azza xal ta përmbush Islamin përmes Muhamedit alaihi salatu wasalam. Për shembull Sa'd ibn Mu'adh nuk e mrinë shërimin e Mekës. Nuk e mrinë hyrjen e hyrën Islam të popujve në Grumbuj, edhe edhe edhe, edhe, edhe në qytete të, të tëra, nuk e mrinë. Por ajo ishte ndim për ta. Pastaj kemi Yasirin, e jasirin, i kemi Sumeyen, domethënë at familjen që në Mekë u maltretuan edhe u mbytën, e shumë të tjerë që ndoshta jeni më shumë se sa në raste të tilla, se sa sa sahab Hamza radhiyallahu anhum, Allah qoftë i kënaqur për të gjithë, këta ishin të gjithë të cilët praktikisht u vënë në shërbim të Islamit për të fituar për të ardhur tek ndihma deri tek fitore. Por ata nuk e pan me sytë vet, por se Allahu xhaleshanu i ndihmoi si, që qëllimet e tyre, synimet e tyre, dëshirat e tyre me u realizuar edhe pse ata kanë vdekur. Edhe pse ata kanë kanë vdekur. Ose të marrim për shembull kemi disa prej patriotëve tan edhe shahidëve të cilët vdiqën para çlirimit të Abdeut tonë të Kosovës. Ata e nisën një ideal, u mbytën gjatë këtij rrugtimi, por Allahu zgjon e çaj fitoren. E çaj fitoren edhe pse ata nuk e kanë. Ka a dolën fitimtar po, sepse çellimet e tyre u realizuan u arritën. Andaj kjo është lloji i parë i ndihmës që Allahu ja bën besimtarit që ka e realizojnë ditë edhe pse ai ai ka vdekur. Edhe forma e dytë është ti sheh njeriu rezultatet duke qenë akoma gjallë. Ë, kjo është ndihma. E nëse kemi edhe llojin pastaj ose ose ndarjen ndarjen tjetër. Ndihma në dunjë edhe ndihma në ahiret. Ndihma në dunjë edhe në ahiret. Ndihma në dunjë është kur besimtari e dën një qëllim me arrit, normal gjithmonë qëllimi i sinqert, qëllimi i mirë dhe qëllimi në shërbim të hajrit. Shërbim Zotit azh xhel, në kënaqësi Zotit të lartësuar, në pasim të rrugës pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe në shërbim të të mira së përgjithshme, të mira së përgjithshme, jo vetëm interesave personale. Ha. Këtë ndihmë mund t'ia ja çë Allahu xhaleshanuhu besimtarit se ka synim, domethënë ai vet vetë ju me arrit. Ose ndodh që ky besimtar në dunja mos me më arrit detyrimisht, thamë siç e përmend më herët, mirë po shpërblimin me arrit të saj. Ku me arrit, me arrit në xhenet. Me arrit në xhenet. Kemi edhe tjetër besimtarin Allahu xhaleshanuhu e ndihmon arritjen e qëllimeve që janë në shërbim të dinit Allahut por edhe në arritjen e qëllimeve personale, nëse janë qëllime pozitive, qëllime të lejuara. Për shembull, ka ndodhur që një njeri ka një qëllim, po thamë të saktuar kështu, ë uh, për më emrin deri tek një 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 post ose një pozit, edhe e meriton Edhe ajo është bën padrejsi ose ajo është munduar të arrijë deri aty, i ka marrë të gjitha sebepet e lejuara, i është bën zullom, i është bën padrejsi, por ka momenti që e ka fituar. E ka fituar atë hak. Çoftë në mënyrë, domethënë direkte duke arritë deri aty ose e ka arritë qëllimin po me rrugë, jo ashtu direkte, për shkak të kadash që me me pas ndikim në popull. Përmes kadash me arritje ndikim në popull përmes për, për shembull derseve të bimeve direkte. Mirpo nuk ka mujt më e bën një gjë, një gjë të tillë. Pse? I është ndaluar një gjë të tillë. Çka ka bën është thua dhe ka shkruar libra. Ka shkruar libra, përmes librave ka arrit ai me bojë bën një orë të njerëzit në këtë në këtë formë pra, edhe ka ndikuar te po jo ai direkt, po përmes shkrimeve të tij. Rëndësishme ka arrit qëllimet e tia që kanë qenë qëllime pozitive, pra qëllimet e tia ose qëllimet e dinit islam. Qëllimet e dinit, e dinit, e dinit Allahut azza wajal. Pra kemi ndihmë personale që kanë besimtarë të ndihmë, e do të thonë ai më i arrit qëllimet ose më i arrit qëllimet e fesë së Zotit edhe në shërbim të të davetit islam. Kur ka kujzu Zoti, wa kana aleyna nasru almu'minin, kur ka kujzu Allahu vërtet na ja kemi bë vetë së obligim të ndihmoj besimtarët e ka bërë të shuar fjallën el-mu'minin. E kjo el, kjo lidhsa që quhet lamu ta'rif që e bën të shquar fjalën. Besimtarët, këtu janë meshkujt edhe femrat, normal. Kur Allahu Zot flet e, në shumë ose në edhe përmend gjinin maskullore, nën në kupton edhe hyn aty në mënyrë automatike edhe gjinia femërore. Porse gjuna arabe do të thonë dallojnë këto edhe e, por nëse përmendet njëra kuptohet e tjetra përveç nëse vjen një shkak që më nxjerr njërin gjeni prej tjetrës. Ka ardhur shquar dietarët kur komentojnë komentuesit e Kuranit, thonë përdon me kuptuese Allahu xhaleshanuhu i ndihmon besimtarët, por fillimisht kush janë këta besimtarë? Këta janë besimtarët që re, realisht vërtet duhet të jenë besimtarë hakikat. Pra ka ardhur në formë të shquar, por do të më kuptoj, jo çdo kush që pretendon se është besimtar edhe është i tillë, duhet të plotësoj kushtet për të qenë besimtar. Na nuk do të sjellim si ndonjë definicion të caktuar se kur edhe si quhet një njeri besimtar, por themi se besimtar është ai që ka besuar Allahun xhaleshanuhu i ka besu mësimet e Koranit, i ka praktiku mësimet e Koranit, e ka besu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e ka respektu dhe i ka vunë praktiku mësimet e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e ka besu Zotin me zamër, e ka shqiptu këtë besim me me gjuh, edhe ka vu në praktik këtë besim edhe këtë mësime të Allahu dhe pejamerit alaihi sallatu sallam, pra kushtet e islamit, kushtet e imanit, ato të ihsanit, edhe duke i kryt farzët, pasa duke i kryt sunetet, na e tjera e tjera. Pra në përgjithësi, një besimtar sa më shumë, sa më i kompletuar që është, aq më tepër ndihma Allahut është afër tij. Allahu xhalla shanu dhe në hadithe kusi e ka përmend se kush ma armitsan ni evlia unë do të shpalli lufta ti që ndërlidhet me bon këtë jetë vërtet e kem bën obligim vetes ton të ndihmojmë besimtarët kush ma armitsan ni evlia çfarë do thonë evlia evlia është një besimtar i devotshëm që është afruar te Allahu me adhurime pra sikurse na jeta shkon në hadithin kudsi hadithi kudsi është fjalë e Zotit edhe në këtë rast është hadith i sakt Allahu ka thon kush ma armitsan ni evlia ni besimtar i un kam shpall luftë aty. E kujt i shpall Zoti luftë gjithsesi, ai person e ka luftën e humbur. Luftën e humbur sepse kush nuk mund të fitoj me Allah. Pra ajo na është që ne vetë krym obligimet, të i besimtar të devotshëm pastaj vjen ndihma Zotit. Kemi tjetra, ajten, e Zotit. Kemë ajetin edhe tjetër ajetin Kur'anor ku Allahu xhalla shanu thot: "Nëse ju ndihmoni Allahun, Allahu ka për të ndihmuar juve. In tansurullahu yansurkum." E, e ka bër, e ka e ka kushtzu ndihmën e Zotit, që ai më juve, ju ndihmojani atë. Edhe të gjithë dietarët e eh, Ahlusunetit janë pajtimit pa kurfar dyshimi se neve nuk mund t'i ndihmojmë Allahut sepse Zoti s'ka nevojë për ndihmën tonë, por qëllimi i këtij ajeti t'i ndihmoni Allahut është që neve krym të kryjmë urnat e Zotit. Neve të marrim sebepet që më kanë ndihmë Allahut. Në momentin që besimtari i kryen sebepet, atëherë vjen ndihma e Zotit. Me këtë duhet ta rregullosh jetën, ta ndryshosh personalitetin tënd. Ti të jesh i lirë, ti të jesh i pa i pa trembur, ti të jesh askush nuk mundet me të bëjë asgjë nëse ti je besimtar. Normal, ti marrësh sebepet, të qëndrosh drejt, hakikat, çu kujzu, e ka unu, edhe na ka mësu Zoti. Pastaj lajë çështën tënde, Allahu ta zëvojë në dorë. Kjo është domethënë qëllimi që neve ta rregullojmë personalitetin çish na takon si besimtar. Të të ndihmoj Allahu azza wajal, të kryesh obligimet e Zotit edhe të presësh ndihmën e Zotit. A nuk e kupton që mos i marrësh sebepat? Jo, nuk nën në kupton të mos të marrësh sebepat. Te Allahu xhalla shanu ka Kur'an kur të vendosësh për diçka, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Atë mështeti u Zotit. Merri këtë sebepat, mështeti Allahu pra, të presësh ndihmën nga Zoti edhe ti marrësh se vipet, nuk është diçka në njëra me mira, me nuk është e ndaluar. Besimtari i marr gjithsesi se vepat. A ndodh që në një kohë ose në kohë tjetër besimtarët mos provu? Edhe mos marr ndihmë po, ndodh? Ndodh për shumë arsye ose është në sim për besimtar, ose është tërheqje e vërtetës ose dënim, ose fuqizim për të ardhmen ose fshirje mëkateve apo ndonjë sebeb tjetër. Por gjithsesi në përgjithësi Allahu xhaleshanu huju ndihmon besimtarëve. Pra ne kemi shembullin ku Allahu xhaleshanu hu e sprovoi Muhammedin sallallahu alaihi dhe ushtrin e tij në betejën e Bedrit. Em falni në, në betejën e Uhudit në kërkoi falje. Pra në betejën e Uhudit Allahu xhaleshanu e la me hub Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me hum këtë betejë parimisht, sepse dietar pastaj kanë fol shumë se si kanë rrjedh ngjarjet ka fundi betejës, ama është kryer betejë ku kanë dashur të ushtrojnë izolitarët pas dytë, edhe si kanë ikë të tjerë të, të edhe nuk kanë nuk e kanë fitu kët betejë besimtar. Pra, ndodh që të mos fitohet betejë, të mos vijë ndihma në mënyrë direkte, porse për disa arsye që detyrimisht pastaj në përgjithësi ka më ardh. Ka më ardh, edhe ne vetë duhet ta kemi kët bindje. Nëse nuk e kemi në bindje të tillë, atëherë kjo është edhe problem, sepse Zoti Azza wa ndihman tha me ata të cilët janë bindë. Ne kemi edhe disa nga argumentet tjera që nëse i bëjmë disa dua, Nëse i bëjmë dhe salutje, me bindje, Allah në ndihman. Nëse i bëjmë pa bindje, nuk në ndihman. Pra ne, jo vetë në thje shqiptimi edhe ta themi, po, zotin i marë muslimat e këninë atakime atë frikën se kumë ditë mua dhe të një mëjë. Jo thje i bindur, masit i marë ishë se vepet, masit i arë ishë në Allah ashtu si që është e kërkuar edhe si e përmendëm në këtë kët, kët fjalim të përbashkët. Pa dash me e zgjatë ma shumë, pra, fundit është që jeta me bindjen se Allahu gjëllë shanu ndihman besimtarët. Ja ka bo bërgjë vetës. Kur zotë ja bëndi qka vetës bërgjë, a i nuk e thënë premtimin. Allahu nuk e thënë premtimin. Allahu në ka bo bërgjë dhe neve premtimin. Zotë në ka thonë besën që ata që në besimtarë ka me ndihmu. E jo në mbetët që na me u bo besimtarë që shduhet, që me meritukë ndihmë të Allahu të zëllë gjëllu. Kaqë, mesajë i sotëm, regulloje personalitetin tëndë, ndryshoje qasin tënde, bëhu prej besimtarëve të cilët nuk lekundën, nuk friksohen, janë të bindur në ndihmën e Allahut dhe janë lidhur me Zotin Azza wa Jall me më të fuqishmën i cili ekziston pa fillim, pa mbarim, krijues, mirëmbajtës dhe mbret i kësaj gjithësie. Allahu Azza wa Jall na bëft të devotshëm. Allahu na përmirësoft gjendjen tonë. Allahu ju ruaj kujt që jeni. Ju lënë me shërimin e Zotit duke ju përshëndet. Selamun alejkum ورحمة الله